së djathës në Europë që sill çfarë? Po, besoj se është një rikthim i të djathës në disa vende, një të djathë jo tradicionale, pak më radikale, si është rasti i demokratëve të Suedisë dhe partisë Vox, por është një rivëkëmbje e të djathës ose qendrës së djathtë në rastin e Suedisë, por në Itali u mendoj që është mesazhi pak më ndryshe, faktikisht. Mendoj se mesazhi kryesor i Italisë është mesazhi i frustrimit, lodhjes, zhgënjimit të qytetarëve me partitë tradicionale. Një zhgënjim që i ka çuar që të votojnë një parti të re dhe një lider të re. Pra një nevojë e dëshpëruar e qytetarëve italian për të pasur parti të reja, fytyra të reja, të pa kompromituara, të pa përlyera, të pa testuara. Dhe kjo është një ripërsëritje e tërmetit elektoral të 2019-s. Pra në këtë aspekt unë shikoj një inovacion në Itali, unë shikoj që është trendi i njëjtë. Edhe në 2018-ën, votuesit italianë votuan dhe eksperuan një parti, votuan shumicë partinë 5 Stele, e cila aso kohë dyfishoi votat, dhe votuan Lega e Salvinit. Pra në 2018-ën, po ashtu, vota ishte një shpull për parti tradicionale historike të Italisë, dhe që një përvoj përpjekje për të provuar një parti të re që në të kaluarën nuk ishte testuar. Në këtë aspekt, përveç se një dimension, një zhvendosje ideologjike drejt së djathtës, një lloj rimëkëmbje të identitetit kombëtar, unë shikoj që më së shumti kjo është një vazhdim i nevojës së qytetarëve italian për të pasur parti të reja, fytyra të reja që nuk janë testuar, nuk janë kompromentuar. Dhe kjo erdhi në mënyrë veçantë si pasojë edhe qeverisë së fundit, qeverisë së Dragës, që ishte qeveri me bazë të gjerë, ku më inteligjente Meloni vendosi që qëndronte lart, rinte në opozitë, të bëjë një opozitë konstruktive. Pra për sa i përket temave të mëdha të politikës së jashtme, Meloni ishte mbështetja e Dragës. Por duke qëndruar jashtë pushtetit, tregoi që nuk është dëshpëruar për të kacavier me domos në kockave të pushtetit dhe në këtë mënyrë e fitoi besimin e qytetarëve, i cili në rastin e Italisë ishte i dëshpëruar, qytetari i dëshpëruar për të pasur një provë të re, një sfidë të re për të provuar lider të ri, pasi ishin lodhur me lider që ishin testuar. Dhe nuk është rastësi që Meloni ka fshoi dy parti tradicionale të djathta. Meloni u gjashtëfishua krahasim me 2018-ën, ndërkohë Berlusconi mori gjysmën e votave që pati në 2018-ën dhe Salvini mori gjysmën e votave që pati në 2018-ën. Pra në farë mënyre, fakti që ata u bën pjesë e një qeverie me bazë të gjerë, një qeveri teknike, la me kuptu në shtytë elektoratit që të tëra partit janë si njëra tjetra. Se futën gjitha në një thesë edhe u panë që ato partit kishin identitet. I vetë e parti që kryoj një identitet të qartë, ishte partia e Melonit, e cila vendosi që mos bëjë pjesë asaj qeverie, por të rinte në opozitë, duke bërë një opozitë alternative, konstruktive, jo agresive, e duke bërë kontrastin, i cili mos e u shpërblye me një